Shumë interesante kjo, sepse për shembull kemi normalisht ne vamte në shkollë dhe në universitet, jo në një vend ndër Brezhë, domethënë në Palermo. Atje normal që jemi plot me miq që njohim shumë njerëz, kështu që muzika jonë arrin edhe te ne themi litinjt, domethënë ata jo arë Brezhët. Që unë mendoj se e presin shumë mirë, sepse janë të kanë kuriozitet, kanë kureshtje për të dëgjuar këtë gjuhë. E na thonë për shembull duket pak si portogese, duket pak si spanjollë, sepse nuk e njohin normalisht gjuhën, nuk e kuptojnë, por me tingullin na thonë këto. Vijnë në koncert edhe nëse nuk kuptojnë fare. Është edhe ndonjë që Që këndon këndon, arberisht, të këndon arberisht për shemb. Sepse në albumin ne kemi vënë normalisht kemi vënë tekstet me përkthime në italisht. Dhe ata u vënë kemi shumë miq që këndojmë propria arberisht. Është diçka shpirtërore, jo vetëm që është diçka vërtet fantastike. Gjergju, keni ardhur edhe në festival në Shqipëri, në Tiranë.